Shikues të nderuar të emisionit në Kosovë Show, jemi këtu në qytetin e Gjakovës, konkretisht jemi në shtëpinë muzej të zonjës Ferdonie Çerkezi, e cila është dalur shumë e prekur prej luftës së fundit në Kosovë. Konkretisht me 27 mars të vitit 99, ka qenë edhe dita e fundit kur zonja Ferdonie i ka pa për herë të fundit burrin dhe katër djemt e saj. Zonja Ferdonie, falënderit shumë që keni gjetë kohën për me dhënë intervistë për emisionin Kosovë Show. A mundi me na rrethy për ngjarjen e 27 marsit të vitit 99? Po, kam të freskët si më kam sot. Me 27 mars 1999, në shpinë e Halim Çerkezit, në shpinë teme, këtu e një i me ko 23 veta. Unë jam konune, bashorti, 4 djemë, 2 nusët, edhe një djallë i vlaftë Halimit Vigimi. Konë Skëndër Dilhasi me djallë, nusën, edhe një qikët vogël. Konë Shuqagani i Tishit, më ndohaja, me 2 djemë, Shpendi Fatosin, edhe miki djallit madhë i Artanit, Shpitimi Mëraga, me nonën, me nusët, me motën edhe me 2 qikët. E mi konë këtu, sa të e në ardhë dhe dhe më thonë, shpirimi me agarë për madhë sa dumit këtu. Edhe këta dhe kushit i kemi, dhe më thonë, i parë kush i gujnë i tishi, i tajti është kënda dhe lasi. Edhe mi arë këtu imi të bukë, se bepë po dhëmi që kemi pasë. Dhe më thonë, ditën e ejtë e në ardhë, edhe së premë të në kanë bonatë, se e të mërkurë nuk kallë qashia e madhë ati malë të ardujnë, edhe ata për me gjestë të rrimë një nërë këto. Më thonë shpitimi më rrëga. Edhe me 27 mars 99, në kondit e ashtu, ora 11, ku e një katër policë. Dy ka hymja kërësorë dhe dy ka po drumi. Edhe në kanë kontrolu kushimi, dhe më thonë e bonzorë zotit shpirë Salim Çerkezit, në kanë qitë para 2 hymjes kryesore, imi dalë 23 veta dhe kanë vetë bashkëshortin Halimi, kush janë këta, bashkëshorti i përzëntaj. Dhe më thonë, miki djalit, shpirtimi më raka, Skëndër Dilhasi me djalin, me nukën bashkëshortin, Grega një tishin me djem, edhe djalit lakët Halimi, Ligimi. Mirë thanë, kokët mirë, visë rëfër gjatë më spani. Ata është kumë polisë, na u këtymë me përët në parë dhomë anajte. Në katin e poshtë. Kërë bora tre, i nërë prapë njëtit me litë, në kanë thirë, në kanë zhdybë të është ka po drumi, edhe mi darë pra po drumi, në kanë marë djetin juftimit, edhe dhe më thonë, shka kemi si 3 veta, vështë 3 fëmijë, djali jam e dëmodi s'ka pasë le dhe do 3 qika dë vogla, nuk kanë pasë. Ne i kanë marë, ne kanë marë 1 orë gjysë në sekretariat. Ne kemi nëtë para po drumit, për 1 orë gjysë, u konë të rashia ditë. Edhe, kërë në këtë mas 1 orë gjysë, në tha që kë polici, jo një polici, se bashkët i kanë gjoftë me emrin Dragan. I dha qaj lejet Halimit, tha ne kemi urën pi sekretariati marë mirujtë sonë të këtu, pi bombardimeve. Ne me gjithu kemi najtën podrum. Bashortin mirë, tha. Ta shi na kemi pas një kjarë, ka dy, në dërtet kemi pas, po që kjo ka detë opelo kërë podrum, që kjo Dragani dha urën djallit madhartanit, mi e kjerin,
edhe me najtë në po drum. Edhe që ashtu qysh në atë në polisë të bomna, në ashtë dhe përmë po drum 23 vjeta aty, si ka më në tre, po druma. I pari është konë nga orë të kjerit, i dyti kozhin që ku përgatit vetë, i treti u konë punëtëria e djemve. Edhe që atë të kërë largoj, djali madhë kjerin për po drumit, i tha, në lëpë një tavullin, edhe katër karika mullë, dhe vëtë mullë dhe të shpisë halimi, si të shenë ata patroni, edhe se ndër dy lëhasi edhe ata dy policë. Kjo dragoni me gjatë kolegin e vetë. Aty ullën ata, u i disën, lëpën raki, ma shumë të ta nuk kemi raki, ta pëse për thukë që s'kini raki, se i ti, ju kini duguen që baptore, ma një raki. Tha, në majmë raki, po më më talisht nuk kemi. Tha, vis kemi soka. Në atë kojë të qimë soka, ta shlanqet. Edhe, për thotë, bashoti i apë qëtë mëndim. Edhe djali, e, që këtë dragon, djali të tretë, të ardian hajde, të shërben asë të shërben mirë. Dhe më thonë, djali madhë, Artani, dyti, Armendi dhe Ardiali, kam punu në dugoj që baptore, kemi pas tonë, edhe kështu që i kanë gjohë të i shumë mirë, edhe bashkëshorën edhe djemë, edhe në përgjësi këjtë shemi korë aty, se në këtu në Gjakovë kemi pas shkije pak, dhe më thonë, në kanë gjohë dhe kemi në gjohë. Edhe djali të i shërbej, me gjanxhe, ndërkohë ata lëpën kafe, unë e hypa në ati bona kafe, dy kafe, i është dhypa, po jo në kështë pas dashtë më atë ditë, edhe e lashë. I është hypa edhe njerë katin e papi, po dhërin katin e papi. Edhe pi thëmë, të hypë shkallë, për ishtu, ta shë ki në në, ta shë kur gjo, mëse të të si me armë i rujtë, ta shë falimi njerës. Unë hypa bona edhe i kafe, e dhe i paport, kërë edhe që aty o cëllë sa rrath të avullinës, gja që vëjtë i shka, që këtë dragani tha bashkërti të animit, tha ju vë shqiptare duhet një pejtë a shkajtë këjtë. Bashkërti ju këtë i tha pse, tha ta s'ka mu tha shqiptare me pas mu, veç shkije. Bashkërti tha ndorë në kini, mu një bëshka dëni, po në tha ndorë këtë kimi që mirë, kime rënu të aman, si shokë kë shoqe. Tha, s'ka më asë shokë, asë shoqe, asë eqë. Ba shokë që i qëjtë duhet edhe unë nuk bo në azo, se për drumin i dyti në konë, dhe më thonë djemë të nusët të edhe më safer që e në konë këtu, që i përmena më netë. Kur, pa thëta, mas një kohë, mas një orë që najte në punë ke i gjithë këtë kafe. Kafe në gratë me pi, edhe në punë që ku lasë mive, të që ka vëtë vogla. Ndërko, me në qëtë një orëve, hi një bashkëti në përdumën e dytë, për të asa më stuti se mirë jemi. Me që në kësha atë reme, atë tutën që edhe Skender Delhasi që ashtu. Kjo e djali Skender Delhasi ka pas qike në ndorë. Ndullën këta, i një që kjo dragani me emën djali në këti Skender të ka mërteza, pa i që kjo dragani i pi, kështë që pide ka gjithë shumë, pithër ka carë. E kjo Mërtëzaja pa djallë qikin e vetë ndorë, i tha ca asho qikin hadë me mu. Dullën këta, pas këta i dhun maska të këtyn, edhe i thirën me emën. Artan, Armend, Ardian, Vegim, Shpetin, Fatas, Shpend. Dullën, unë e dëmonin e kisha shtu si kemi pas dhe ta duguës për mrapna, kjera djalli. E qohan për gju, i tha që mundi së policia. O që djali vrap dut,
Dullën tënë, dullën në policë, u këthim prapë, ta na i mjuqka, me qitë pare. Na nuk qitën pare i herë mas pare, mas i mërë nukëtëve vothë, u nazë shaj kishë studiari, e moshë një gotë të gujtë të pëllatë, dullën, u këthim prapë, edhe më dojtu në dy polis me pusha automatike edhe dy shëqeskën dhe dërhasit me qitë pare. Ato nuk patën, nësa to si të shpendit i kanë gjujtë e komptë. Aja tha nuk kemi pare se imi mesafer këtu. Une insistoha me së qitë, më në atëkoj këmë pasë 500 marka. Ju dhash. Kërë dhe ashtu, thë ta mërë një ta shtesha, edhe vishë për fëmi edhe dini për Shqipni. Kërë në misi do në ta, imë mërë në to për fëmi që kishin njona dy qika, gërë shpetimi dy qika, gërë më të zatë një qikë, mërë në tesha vishë për fëmi, edhe mi datë për shpisë. Qëtash është Malvesa, pa kërë që bimi muja, i mi shku të jaty, aty kemi pa patrolat politisë afet. Edhe në vetë në taku pa shkoni, në thamë në kam pëzën kolegë të juj. Aje, në nuk mi këtu në shpej, i mi në një banë e që të jafër, edhe a ka qëllë dhe një që milja që janë nuzit. Aty kemi po natë. Nesit e natje, unë i ku marrë dy nuset, edhe pithëm, me këtë dëni me shku ju, se nusja madhe kishë në unën në ngatë, dhe e ka shkoj shti, edhe ne. Unë i ku marrë dy nuset, një marrë në shpikë, unë kontrolu shpinë, nuk unë pa, dhe më thonë që janë të mytën, ose dë vranë. Masë një ku marrë dy nusë dhe më shku të vlamë të muharemi. Aty ku më najtë, ja 4 ditë dhe aty ka ndodhë qështu. Masë e shku një pëqin të nona, bëmë se ku më pasë nona dhe dhe vlaznit. Aty kemi najtë, dhe më thonë, pi 31 martit, të jemi 16 maj. Po me 7 maj një më konë shpirë që ti draganë. Draganit, me gjithë zërën e stratë, grunë e vlatë dhe babën e vigimit kasimit, i me shku të Draganit shpi, se une babën e vigimit i kalzova kusha, sa ta jenë me zanatli, dhe më thonë, dhërba qepës, adhe nësi që baptore në ka njo, edhe i me shku aty, ku me shku, në apretin qatë mirë, sa që s'ta me Armenia. Hajde ta kasimë. Kasimi ta jo, na imi arë thami jo lutë një shka se në kam marë halimin me pikatër me 11 mashe. Tha unë i ku marë, i ku që të imë polici, për mase nuk dike i kanë që. Bili muaj me dojtu, tha me në gjenë, no? I herë, se me tesha në uniformë, me tesha civile, ma, dikuj tha shpo, tha unë jëmë kontë të ti, dhe më thona e prandoj që i ka marë, edhe tha, ta shi, pithot ti, kasimi bëve zigimi, tha, me se shku në kusharë, tha jo në kusharë si në shku, tha jo, tha unë i ku marë, i ku që të imë policie, po pia ty të nuk di moshe kanë po. Dhe kështu që, piste 7 marsit, te jatë ditë, së marë, te me 2500. 2500 më ka gjithë djali madhë Artani edhe djali vogëli dhe mundi. Për pak shortin halimi dhe Armin dhe Ardianin, nuk di hala kur gjo. E për Ardianin, në 2008 një këm pavisht tesat, trupi nuk o këm pavisht. Ko i kene po robot e Ardianit me 2008? I këm pavisht në mërkët Prishtines. Aty i këm pavisht. Pjase e ko, kur gjo nuk di. Dërëmi tash, a keni ndonjë informacion, së është duke u hetu dikush?
Jo, si në përgjore e 27 marsit. Kur gjës kemi informacione, trupat e mi janë mërë Prishtines, se këfoj Gjimani ka gjithë në Qeshorë, trupat. Në thonë, Artanë dhe Mondin i këshim pas vërosë, vlavi jam vlanë Halimit, që të kasimin, kanë bo më shaj, e për këta qertë, nuk di po këta janë 100% mërë Prishtines. Po aty, unë leksi nuk përlem me identifiku. Cela ka qenë sjedhja e Dragonit para 27 marsit? Une nuk konën pun, po bashkëshorti ka pas do gojë herë, pas qësë mësë që për aftur, nuk janë konë cilë po në 2098, janë konë agresin shumë shkijet. Dhe më thonë, ka pas në 2008 se gjithmonë aty i shku polist, se dirë nuk kanë ditë gjunë sërbishte, e bashkëshorti e ka ditë, o do të nëna gjithmonë në stopën në dugoj, se vishin të shkijet, do të thonë polit, kanë hongër, kanë pi, qa ki ka shtima s'paj mi kërku që bapat, se jo për në helmani neve, ma se bena neve. A kështu që në 2008 një në gësu shumë. Cëla kanë qenë fjallët e fundit që ti ka thonë bashkëshorti? Bashkëshorti fjallët e fundit e në konë, atë ditë që ishim grumëllu, bombardoj kërë NATO, policia, krejtë kërë në rathë unë në Mahala, më dojtu tha, lufta, tush më po, ose në marrin tërë, ose në marrin hitë, ose dikon në marrin, dikon në lënë. Duhet për që të dëru fortë. Kështu që të të fjallë të mrama, të halimit, që të mërë, kam kujte, edhe i rrujë, edhe kështu që. Gjithë mërë i kujtaj. Po fëmit, djemët. Djemët. Fjallë që të kujtohen, për e të fungë që i kanë thonë. Për e të fungë dhe ata, nuk patën shka me folë atë ditë, veç u kalë të mëtrima, se i murë Halimi edhe Skënderija e Fraj, tha me stoti dhe nëse nga marri, nëse nga bojnë kërë gjo, tha jo, tha dikush duhet me dhënë jetën për njeri, që është nga e japim, se i milion për shkive, se nga kanë dërtru, dhe më thonë, 98 dhe 99 mu, një që dishim në qashi, në nashin, në rejshin, të që kemë bo dhe na i kajtë, edhe një jetin për liri dhe në shku, dhe më thonë, që shkanë thonë ata më shku liri e lëvantë. A keni do një informacion drejtash për Dragonin? A është duke huajtu, a kanë do një padit në ngritur për to? Jo, nuk kemi, kam një fa informacionit, të një malë zirë, në? Po, në kemi ngritë në padi, kemi lënë këshë shteti jonë, ta që bërë si shtetë mi ngritë padinë. Po, na kemi bërë libe në shqyqatë atyre të nanave, që e këtu është, jenë këtë informatat të gjithu një Gjakoves, që ka bërë zeneset Kumnova, tu jenë të shkru në emne, e dhe më thonë që i kemi quen në mikë, edhe për mi padit Dragonin, dhe këtë shkisën, edhe emrat të shkive Gjakovës të në shkungë të në Gjibër, për mi padit të në të shka kanë po, se neve shkive të Gjakovës nuk në kanë po, nuk në kanë po të Beogradit. E kështu që kërfar padije nuk ka. Ku janë prezente këj Gjibër, ko është prezendëri me ta është përveç që është në dhomen të uaj këto? Ashtë prezendëri edhe në këfarë kemi qua dhe në mikë. O leksit, asë në mikë i sashtë, e lënë leksa kemi qua atje. Edhe, dhe më thonë, tënë kretarët e kanë të marrën me thacit me tashë edhe vëti, kësaj
kryetare së rejë vjëllësës, zërë vjëllësës Osmani, është ndurë. Kjo të është, është bo muzej. Prej vitit 2016, oh. është edhe zyrtarisht muzej. Shpia ku e gjindë në mentale. Kush ju ka vizitu prej krerëve të institucionet dhe venit? Edhe përveç tyne, kush e kom të prezent prej në dërkomtarve? Këtu shpirë mëzej e në konë, dhe më thonë, këtë krenat e këtë të qëtetit. Dhe më thonë, u konë ishë presidenti si idiu, u konë ishë Thaqi, minister. Dhe më thonë, këtë e në konë përgjësi, edhe këta jenë kohë në ambasadorat e zyrës amerikane, edhe të anglisë. Që ka kanë thonë ata kërë janë kohë në to? A ju kanë premtu që ka me posë diqka, ka me kohë një ditë, si me thonë që me dollë para drejtësisë ata kriminelësër? Po, ata në kanë premtu si ishë fatmi që diu, si gjdo delegacion që u arë shtetënorë, edhe këta ambasadorat që konë zyres amerikane, kemi hetë për këtë punë dhe kemi gjetë, në thonë, shqiptarën e fundit, mi gjetë me këtë një për shpijat vete. A besoni që një ditë keni me po dragonin edhe kriminele tjerë sërë prapa grila? Vëllaj, pak shumë besoj se s'jen ka hitë, se që 21 vjetë si shtetë me të mujtë për bodë dishka, pra krimi së plakët, isha alla vjetë dita që isha. Po, unë nuk e nginja ma ta, kam qëtë. Që të e nginja, dishka. Në vitin 2005, fakt, në vitin 2015 është themelu edhe gjykata speciale. Realisht është një gjykatë një etike, do të thotë e cila është të marrë vetët me krimit e supozuane që i ka bo kince, i kanë bo shtarët e UÇK-së edhe krerët e soj, por nuk është gjykatë që ka me i hetu edhe krimit që i kanë bo kriminelet serbë në Kosovë, cilët kanë jetu në Kosovë, po edhe ta Serbisë. Se komentoni, ose që ka keni me thonë ju për gjykatën speciale. A besoni se para pra kish ka qenë doshur tjetë një gjykatë e cila kish me i denu krimet edhe të Serbisë? Jo, e gjykatë a këndu të më mas pari për kriminalet që kje. Mi gjyku ata se shë kanë bo, se na i kimi që me eme, bi eme, që shë në kanë bo shkje, se na i kimi në gjofë dhe se në gjakohë ka pas shkje pak, atë mas pari këndu të më bo për shkje, e për shqiptarët, të tanë shqiptarët e ka një vendin e vetë, në ka një poplin e vetë. E kjo shumë e dhimshme për ushtarë shlirimi të tarë që i kanë marë në gjyqë të hagët, në gjyqë një speciale. A mune me në rrëfy ditën, kërin i këthy, pas gjithasoj në gjarje, tragjike që ka ndohë këto, ditën kërin i këthy edhe jeni vendosë prapë në shpi? Po, unë e kom nëjë 3.000 ditë lusës në Gjakovë, e nona të baba, të nona të baba të kom patë, po të vla. I mi arë me shprejsh që do të kthehen, dhe më thonë bashkëshorët i 4 djemë, unë e me dy nusët. Këtu e një shkije të kanë borë mui, unë e me dy nusët e kemi patë drogë, kemi naj shpinë, kemi bo që shokon. Kështu që me shprejsh që kthehen i ditë bashkëshorët i djemë. Për fatë keqë, nuk o këtu i ma. Qysh është një ditë e zakonshme për juve këto? Qysh fillon dita për juve edhe qysh përfundon? Dita jeme e zakonshme është e mërzishme. Për çdo diskutora, në përshumë, që në natë e vetme, të në ditën vetme, si të mos promja me zvetë, ditë e rëndë shumë për mu.
S'kam fjerë me ta përshkrim. Po, jo, që është ndini me gjithë këto kujtime, me gjithë këto fotografi që i keni, me gjithë këto pamje? Une, këto fotografi të këto... A ju letësojnë, po mene i dhimbjen vizitorë që vinë këtu? Po, vizitorët ma letësojnë dhimbjen, se gjithmonë, dhe më thonë, gjajnë e të regaj, e letësoj pak dhimbje sa janë vizitorë këtu, po, ku të shkojnë ata, prapë se prapë, binë qatë pikën që jam konë, që jam, dhe më thonë, vetë me dhe që jam kanë dohë. Ko me parë, vite me parë, do të thotë, është realizu edhe një film për ngjarjen, për familjen tone, për bashkëshortin edhe dhem të uaj, që ka simbolizën për ty filmi? Filmi, dhe më thonë, dokumentari, është bo mirë se mi simbolizu për me pak këtë Kosova, se në pidim, në ma shumë në ata që i prekim, në kujtojmë se ata që si janë prek. Po dhe me marve zhbota, dhe më thonë, shë kanë bo shkijet këto. Si dokumenta i, me meci, dhe më thonë, jo që në familjen të eme që kjeti, po dhe në familje Gjakovar dhe këtë Kosova. Aja është bo mirë, po sa ma shumë që marrin mediat, dhe më thonë edhe përhapin është shumë mirë. Sëtë, vitin 2020, është Kosova aja për cilën është flio burri, juaj, djemtuaj edhe gjitha ta që kanë ra për këtë vend? Jo, sa hiqë. Se mas pari, unë si none, ose bashkëshorte, bashkëshortit edhe 4 djeve, unë i marri 35, e 250 euro. Nuk kam kujdeset doktarve. Asi Tjeroni, asë Pontoja këto. Mase fabrika të më shërën, të në Gjakovë ka pas fabrika shumë. Më shërën fabrika këtë, me thënë papuna, pazarnate, në kemi mëndu që më qitë marë lufta lëzër Kosova. E ka lëzër, po ka lëzër shumë pak. Po qësh kemi përjtë në lëzër jo? Ko është interesohet, ko është kujdeset për me mirëbojtë? Me pas tru, këtë sen, edhe a pagun shteti, apo e paguni jo vetë? Jo, unë e paguj, unë e marë pëntorën, se unë e te pra 2 vjetë e kumë pas tru vetë, ta shumë për mujë, unë e marë pëntorën, paguj. Po, falë e vizitorëve që vinë, ata kushtin që delë, letë dishka, pa marë pashu i sale, unë qatë o pare, do më thonë e rujë e marë pas tru, se në pëntorën. E marë për në to dhe shtu që punoj me ta dhe pastrojmë shpinë. Kajtë për fond, cili kesh me konë mesajët për politikanet, për politikën e Kosovës edhe për gratë e vendit tonë? Këto gratë së kunë që në më botë forta, majtë, se nuk pas ka një shka më bo, se në ka marë shkau, për politikanë më punu sa ma shumë, për gjendë në Kosovë, sa është më vë qysha mire ma mirë, edhe më punu për përgjetër, më gjithë në sa, edhe 1600 sa që në mitë përgjetë, më gjithë të shqiptarën e fundit që është, do thonë, ka edhe në morgë të Prishtinës, janë trupat pa identifikun, edhe në përvareza masive, ku janë më punu sa ma shumë. Zonja Faridonijet, falderit shumë për kohën, edhe për emocionet e për krejt këto që i këndo për emision në Kosovë Show. Faleminderit se të pyeshin, ja, i falenderoj shumë.